Parisien. A question to Mr. Ceferin about Michel Platini, who recently told that he would like to come back in football. What do you think about his will, and which role could he play in the future? Second part I didn't hear. What kind of role could Michel Platini play in football in the future, and what do you think about his will to come back? Yes, sorry. Pyetja nga gazetari francez për sa i përket dëshirës për kthim që ka shprehur zoti Michel Platini dhe ku vetë presidenti i UEFA-s e shikon rolin e tij në të ardhmen dhe kontributin në UEFA. Michel Platini's ban is over, so he can be involved in practically any role in football except the football player. I think he's a bit too old for that. Mendoj se roli i Platinis mund të jetë i gjithëfardoshëm, vetë se nuk mund të jetë më futbollist, pavarësisht moshës edhe fizikut që ka, por meqense se dënimi i tij ka mbaruar, ai mund të luajë çfarë do lloj roli. Olsi Tojani, Panorama Sport. Përshëndetje dhe mirë se vini. Federata Shqiptare e Futbollit ka hasur një problem me fondin e dhënë nga UEFA në lidhje me qeverinë shqiptare, sepse nuk i kthehet një pjesë pagese për rreth 2 milion eurosh, pra nuk i njihet të VSH-ja, po themi investimit. A keni diskutuar me kryeministrin e vendit për këtë problem? The question is from the Panorama journalist that regarding the payments and some of the financial difficulties that UEFA has had with the Albanian government related to the return of the VAT in the amount of 2 million euros. So how much progress has been made on this part? We haven't discussed about that with the Prime Minister. Tonight we focus on this stadium and this match, and after that we discuss about other things. Nuk ka pasur diskutime me kryeministrin shqiptar, megjithatë ne sonte jemi të përqendruar vetëm tek stadiumi i ri dhe tek ndeshja, më pas ne mund të kemi diskutime. Ervin Baku. Baku, Radio Tirana. Zoti President, si u duket stadiumi? Shtypi italian e ka quajtur si Wembley i Ballkanit. Mr. President, how do you actually see the stadium? Because the Italian press has called it the Wembley of the Balkans. Probably it's the nicest in the Balkans. Most of all, it's important that you have a national stadium, that it's the right one, that can host people, that people can enjoy, that they can feel safe on the stadium, that families can come, that children can come, and this for sure is great. I wouldn't call it Wembley of Balkans, because I always try to not to compare necessarily with the big ones. This is different. In a different way, it's more beautiful than any Wembley. Unë do të thosha që është stadiumi më i këndshëm në Ballkan, por për më them gjithashtu që mund të jetë një nga stadiumet më të rëndësishme në rajon. Por ajo që është më e rëndësishme është ndërtimi i këtij stadiumi që do të jetë pikërisht për tifozët, për mirëpritjen pikërisht të familjeve, të fëmijëve, të gjitha grup moshave, dhe nuk do ta krahasoja pikërisht me Wembleyn sepse nuk ka pikë krahasimi, dhe do thosha që krahasimet janë të ndryshme në kontekste dhe në rrethana të ndryshme. Mirëmbrëma, mirë se erdhët, Anton Cicani, Telesport. Doja t'ju pyesja në lidhje me racizmin. Gjatë kohëve të fundit ka pasur shumë episode që janë përsëritur. Ju keni thënë që menduam se kishim kaluar këtë plagë ose këtë problem, por duket se nuk i kemi vënë vulën finale për të shmangur episode të tilla në stadium. Pak ditë më parë Kosova vendosi që ta priste Anglinë dhe futbollistët anglez me mikpritje si brother ose vëllezër, dhe Shqipëria në atë aspekt nuk ka vuajtur kurrë për racizëm. Çfarë mendoni që të bëni hapat konkret për ta shtypur këtë plagë që po bëhet gjithmonë më e madhe nëpër stadiume? The question comes from the Albanian TV channel Telesport related to racism, because there are many episodes that are still repeated, and it seems to this problem there is no actual final stamp upon such phenomena, and this has been seen, for example, like in the qualification between England and Kosovo, like the two teams actually, they said they would welcome their own brothers, but, and also this is
kind of a thing that even Albania and the Albanian culture is about the welcoming. But more concretely, what will be the steps to follow next for the future? First of all, UEFA has absolutely zero tolerance against racism. The thing is that UEFA is not a government. UEFA doesn't have police. UEFA cannot put people in prison. And without the big support of governments, it's hard to fight this racism, and it's hard to fight those idiots who use football stadiums to share their ideology. For us, it's clear that we punish severely. It's clear that we have three-step procedure now, which was used twice now. But I would say that, unfortunately, football stadiums are podiums for those political groups, because football is so important, because so many people follow football. And there we need to stand together with all the governments, with society. We have to educate children already about that. For me and for my children, for example, it's absolutely, they don't understand what that is at all. So it's a bigger issue. It's an issue that is far from happening only in Eastern Europe. I want to say that, because many times it's presented in some, especially Western media, like it's a thing that happens in Eastern Europe. It's not true. It's happening in Italy, it's happening in England, it's happening everywhere. And that's not just concerns me, but it's frightening. And all Europe is in a bit strange situation now about it. So I agree with you, there should be severe actions, but for fighting with those racists, we need support of all the governments. And of course, we have to educate people, especially children, that this is wrong. Më lejoni t'ju them që UEFA ka një politikë të tolerancës zero ndaj këtij fenomeni. Por më duhet gjithashtu të shtoj që UEFA nuk është një qeveri e cila ka forca veta policisë apo një gjykat të vetën që mund të dënojë njerëz dhe t'i dërgojë në burgje. Pa mbështetjen e qeverive dhe të shteteve, është e vështirë në fakt që të luftojnë idiotët nëpër stadiume që përdorin pikërisht ideologjinë e tyre dhe që manifestojnë hapur. UEFA ka pikërisht procesin prej 3 hapash që ndjek, por fatkeqësisht nëpër podiume janë pikërisht këto kore politike të këtyre grupimeve që sepse shumë njerëz e ndjekin dhe janë të apasionuar pas futbollit dhe normalisht përdoren si platformë për të ideologjizuar njerëzit. Duhet të them që ne duhet kemi meses bën bashkëpunime me qeveritë dhe veçanërisht për sa i përket edukimit të brezave të ardhshëm. Në këtë mënyrë është e mundur që kjo të luftohet. Dhe më duhet të shtoj që kjo nuk është një çështje që ndodh vetëm në Europën lindore, siç paraqitet veçanërisht nëpër disa media perëndimore që vetëm aty ndodhin këtë lloj problemesh. Ka patur raste kohëve të fundit që i kemi parë në Itali, i kemi parë në Angli, dhe normalisht e gjithë Europa është e friksuar, qoftë edhe unë vetë jam e friksuar duke parë fëmijët e mi që kur e shikojnë diçka të tillë thonë që kjo është e pakuptim qoftë edhe për ta. Prandaj më lejoni që ta theksoj edhe një herë që puna më e mirë që mund të bëhet është nëpërmjet edukimit të brezave të ardhshëm. The final question from a French journalist. Sa i përket pyetjes së parë nga gazetari francez në lidhje me kampionatin evropian që është afër gati 7 muaj dhe pyetja qëndron për sa i përket qyteteve që do të hostojnë ndeshjet,
dhe nëse ato janë gati dhe nëse kanë ndonjë problem. Dhe pyetja e dytë në lidhje me shqetësimet për tifozët të cilët nuk mund të shkojnë në për stadiume ose kanë ndjerë që mund të kenë rreziqe të ndryshme për të mos shkuar atje. Dhe nëse presidenti UEFA-s mund të garantojë pikërisht sigurinë dhe qetësinë e tyre për të ndjekur ndeshjet e ekipeve të tyre kombëtare. First, about the stadiums, all stadiums are ready. 2 days ago, it was an inauguration of the stadium in Budapest, which was the last one in line. So, from that perspective, we are safe. From the fans' perspective, of course, the format of the competition is a bit different. So, the travels will be, for some, longer, for some not. Every fan will be able to travel to any venue, but of course, if, for example, the fan from France would have to travel to Azerbaijan, it will be a bit longer than if they will have to travel to I don't know, some closer countries. The format of competition is challenging, of course, but from the other point of view, it's a format of friendship, a format of pan-European Euro, of showing that we are united as much as football is concerned. And I think it will be a great Euro. The only ones who, or not the only ones, but we will have the most problems as organizers, because when you have 12 different countries, you have different legislation, different currencies, some visas, some no visa system. That will be a lot of work. And for the fans, for example, I would like to tell you that till June 2019, we will sell altogether 3 million tickets. Till June 2019, when nobody knew who will qualify, we got 19 million requests. So I expect stadiums to be full for sure. Për sa i përket pyetjes së parë, më duhet t'ju them që stadiumet janë të gjitha gati dhe përpara 2 ditësh ne bëm pikërisht edhe inspektimin e stadiumit të fundit, atij të Budapestit, dhe për këtë të gjithë duhet të jenë të sigurt se çdo gjë është në rregull. Megjithatë, për sa i përket pyetjes së dytë në lidhje me tifozët, më duhet të them që duke qenë se formati i këtij europiani është i ndryshëm nga herët e tjera, normalisht përfshihen edhe udhëtime të gjata për tifozët, dhe çdo tifoz për sa i përket sigurisë apo qoftë dhe udhëtimeve është i mikpritur që të vinë në çdo lloj stadiumi. Për shembull, mund të ndodhi që mund të ketë udhëtime të gjata, si e zëm rasti i Francës që duhet të shkojë deri në Azerbajxhan. Dhe normal që ka disa vështirësi për sa i përket organizimit dhe vajtjes së tifozëve. Por për ne është e rëndësishme që ky europian është një europian i cili i bashkon të gjithë kombet, të gjithë popujt, dhe futbolli do të jetë pikërisht ky lloj sinjali bashkimi. Ne sigurisht do të kemi probleme si UEFA për të organizuar të gjithën, sepse normalisht janë 12 vende të ndryshme që kanë 12 legjislacione të ndryshme, monedha apo regjime vizash nga më të ndryshmet. Por më duhet ju them që deri në qershor 2019 ne kemi nxjerr pikërisht gati 3 milion bileta për të shitur, dhe kërkesat, imagjinoni, kanë qenë 19 milion. Pra besoj se stadiumet do të jenë të gjitha plot dhe ky do të jetë një europian i bashkimit të gjithë popujve. Faleminderit gjithëve. Thank you very much. Faleminderit. Ishim në këtë konferencë drejt për drejt me kreun e Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka dhe me presidentin e UEFA-s